pas zgjedhjes së kryesisë së Partisë Demokratike, Komisioni i Rithemelimit ka pushuar së funksionuari. Në një intervistë për Adrianet, delegati i Këshillit Kombëtar të këtij subjekti politik, Irakli Pina, e vë theksin të rëndësia e procesit zgjedhor të gjitha niveleve, i cili është gjithëpërfshirës duke riaktivizuar frymën dhe energjinë opozitare. Duke u ndalur te Partia Demokratike Durrës, Demokrati Durrësak i cilëson zgjedhjet e ardhshme vendore si një kriter matës mbi riorganizimin e kësaj dege të qytetit bregdetar, ndërsa sjell në vëmendje situatën e rënduar ekonomike, duke paralajmëruar protesta në ditët në vijim. Vetë procesi i Komisionit të Rithemelimit kishte të bënte me pikërisht me ristrukturimin e Partisë Demokratike dhe me krijimin e një procesi sa më të drejtë, të ndershëm dhe transparent dhe të gjithë pranuar mbi të gjitha nga palët e brëndshme të Partisë Demokratike, që natyrisht kishin pretendimet e veta në raport me kuvëndin kombëtar të datës 11 djetor, por ashtu si që morën vendimet e datës 11 djetor për vazhdimësin dhe për ato detyra specifike që Komisioni i Rithemelimit duhet të kryente në të mirë të Partisë Demokratike, ashtu dhe u vazhdua dhe arritëm deri në kuvëndin tjetër kombëtar të datës 30 prill, ku vazhduam të merreshim vendimet të ndryshme që nga zgjedhjet e kryetarëve të ri të degës me parimin një antar një vot, e deri në zgjedhjen e strukturave të reja drejtuese dhe me zgjedhjen e kryesisë së Partisë Demokratike, ku edhe qyteti i Durrësit ka përfaqësuesit e vet. Unë këtë proces faktikisht, duke qenë i brendshëm dhe pjesë e delegatëve të kuvendit kombëtar, e shikoj si një proces shumë të rëndësishëm dhe gjithëpërfshirës për sa i përket frymës opozitariste të cilën ne duhet krijojmë. E shoh këtë proces tepër të rëndësishëm për vetë faktin se duhet një ristrukturim dhe një rigrupim i energjive në Partinë Demokratike. Pas zgjedhjeve parlamentare të 25 prillit dhe pas ngjarjeve që ndodhen në Partinë Demokratike, ishte natyrisht e domosdoshme një shkundje në thonjza për të gjitha ato problematika të cilat ne kishim. Dhe kush më mirë se sa vota mund të jetë parimi dhe mund të jetë balanca për të patur mundësinë për të kuptuar se cilët janë ata persona të cilët duhet të drejtojnë Partinë Demokratike, cilët janë ata persona të cilët duhet të marrin struktura drejtuese dhe të kenë mundësinë të japin frymën dhe shembullin e tyre brenda Partisë Demokratike dhe të na bëjnë ne konkurrues në raport me elektoratin dhe me Partinë Socialiste që është kundërshtari jon politik. Aktualisht, në cilën fazë ndodhet Partia Demokratike Durrës? Po ndërton ajo një strategji? Është ajo duke zgjedhur motej struktura dhe duke i organizuar? Është duke bashkëbiseduar në terren? Në cilën fazë? Atëherë, Partia Demokratike në qytetin e Durrësit faktikisht pas zgjedhjes së kryetarit të degës dhe zgjedhjes së kryesisë së degës, normalisht që detyrën më të madhe dhe të rëndësishme ka që të bëjë bashkimin e degës rreth strukturës së re drejtuese të saj. Është përpjekur që në kryesinë e degës të ketë zëra të ndryshëm, jo domosdoshmërisht të gjithë personat kanë pasur dakordsi për çështjet e mëparshme, por ideja është që gjithëpërfshirja është fokusi dhe targeti kryesor i këtij procesi. Janë bërë zgjedhjet për kryetarët e seksioneve, grup seksioneve dhe natyrisht ka nisur procesi i punës për të përgatitur për zgjedhjet e vitit të ardhshëm, zgjedhjet bashkiake për vitin e ardhshëm, të cilat janë normalisht një target shumë i rëndësishëm për Partinë Demokratike degës Durrësit, janë në një farë mënyrë edhe një matës, një kriter matës shumë i rëndësishëm për të parë se si është bërë puna në qytetin e Durrësit, si do të bëhet puna dhe si do të vijohet me punën në qytetin e Durrësit dhe më gjërë. Por faktikisht në qytetin e Durrësit specifika më e rëndësishme është që kishim zgjedhje të pjesshme në datën 6 mars dhe koha ne e pam deri diku se ku ishim dhe koha është e limituar deri në zgjedhjet e vitit pasardhës, kështu që mendoj dhe gjykoj që Partia Demokratike e degës Durrësit duhet të fillojë të lëvizë shpejt dhe të bëjë hapa të sigurt për të patur një rezultat sa më të mirë në zgjedhjet pasardhëse dhe për të pasur gjithashtu një kandidat që të jetë sa më përfaqësues i unitetit edhe i asaj çfarë qyteti i Durrësit kërkon. Kjo në këndvështrimin e organizimit politik, po në këndvështrimin qytetar, cilat janë shqetësimet që Partia Demokratike Durrës i cilëson si të drejta në lidhje me çka vjen pastaj nga terreni? Atëherë, qyteti i Durrësit në tërësi ka pasur specifika shumë të rëndësishme sa i përket viteve të fundit, për vetë faktin se këtu janë krijuar dhe janë ndërtuar projekte të ndryshme dhe shpesh hera herës institucionet këtu kanë funksionuar si një lavatrishe e pastrimit të parave, për këtë arsye dhe ka dosje të rëndësishme në SPAK për qytetin e Durrësit, janë dënuar persona në institucionet publike në qytetin e Durrësit për abuzime me tendera dhe korrupsione të tjera dhe të tjera, dhe gjitha këto çështje janë çështje që Partia Demokratike duhet i prekë dhe duhet vendosi fokusin në to, sepse Durrësi është një ndër qytetet që është keq administruar më shumë gjatë viteve të fundit. Ka pasur një kryetar bashkie i cili i ka të vërtetuar lidhjet e veta me banda kriminale, me abuzime në tendera, me projekte korruptive, të cilat e kanë kushtruar qytetin e Durrësit në një qytet tepër problematik. Dhe qyteti i Durrësit aktualisht është një kupol e madhe e cila funksionon
bazuar në disa parime që nuk janë fort të shëndosha dhe demokratike sa vjen sa i përket organizimit të saj, dhe për këtë arsye një ndër detyrat që i caktohet dhe Partisë Demokratike normalisht ka të bëjë me faktin që në qytetin e Durrësit duhet punuar fort me elektoratin, me njerëzit, me të rinjt fillimisht që janë shumë pjesë rëndësishme dhe themelore për të aktivizuar dhe për të dhënë jetë një projekt i të ri, sepse Partia Demokratike dhe Komisioni i Rithemelimit pikërisht këtë kanë target. Kanë target që të rinjt e Partisë Demokratike, të rinjt e qytetit të Durrësit, të kenë mundësinë të shpalosin ato energjitë të tyre, të kenë mundësinë të tregojnë alternativën e tyre përballë qytetarëve dhe të kenë mundësinë që të japin një shembull pozitivist në raport me qytetarët, të largohen nga shembujt të cilët janë vendosur vitet e kaluara në Partia Socialiste dhe të tjera dhe të tjera, dhe përballë tyre të vendosësh shembull profesionistësh, njerëzish me integritet moral e politik normalisht, që të kenë mundësinë të përballen në mënyrë qytetare dhe jo në mënyrë barbare kriminale me persona të cilët neve na gjendën përballë, qoftë në qytetin e Durrësit po ashtu edhe në vende të tjera. Megjithatë, këtë që thoni ju mbetet një mision që mund ta kryejë vetëm opozita. Nëse kalojmë në atë që është më praktike, më e prekshme, më konkrete për qytetarët, shqetësime si për shembull rritja e çmimeve, a do të jenë në fokus të veprimeve të mëtejshme të opozitës? Padyshim që po, opozita e kanë fokusin e vet dhe kjo nuk është e diskutueshme për vetë faktin që dhe i janë bërë deklarata të ndryshme publike dhe janë kërkuar hera herës që të ketë në një farë mënyrë transparencë për gjithë këtë rritje çmimeve që po ndodh. Jam shumë dakord që lufta mes Rusisë dhe Ukrainës ka krijuar një farë ngërçi dhe një farë problematike sa i përket rritjes së çmimeve, por nga ana tjetër është opozita ajo që duhet të bëjë presion shumë lart sa i përket paketave të munguara financiare ekonomike sa i përket bizneseve dhe qoftë të qytetarëve për përballimin e kësaj krize ekonomike që e ka kapluar vendin dhe ne nuk mund ta mohojmë atë. Duhet të ketë paketa të dedikuara financiare ekonomike kur vjen puna edhe për bizneset, patjetër, sepse edhe ato bizneset e vogla kanë pasur problematika të tmerrshme sa i përket periudhave të fundit dhe për vitin 2022 bëhet fjalë që të kenë falimentuar një pjesë e madhe e bizneseve të vogla, të cilat nuk kishin shumë jetë gjata në treg, bëhet fjalë që ishin hapur 5 vitet e fundit dhe janë detyruar të mbyllen për shkak sepse xhiroja e tyre nuk ka arritur që të mbulojë shpenzimet vjetore dhe për këtë arsye, për këtë shkak, të gjitha këto biznese janë detyruar që të ndërmarrin hapa të tjerë. Njëkohësisht në sistem janë prodhuar të tjerë të papunë, të cilët natyrisht është detyrim i të gjithëve ne që të gjendemi pranë, kemi mundësinë si opozitë normalisht dhe si forcë politike të jemi zëri i tyre në raport me të gjithë këto problematika dhe të shpalosim këto problematika, qoftë në seancat plenare apo qoftë në takime të ngushta me qytetarët në terren. Kjo është një ndër detyrat themelore të opozitës, sepse rritja e çmimeve është diçka që prek të majtë, të djathtë, të qendrës edhe ata që nuk interesohen për partitë politike. Atëherë, lajmet janë që brenda muajit qershor do të ketë thirrje për të organizuar nëpër protesta, nëpër takime, nëpër organizime të ndryshme, padyshim në të mirë të qytetarëve për të kundërshtuar në një farë mënyrë këto çmime që vendosen nga bordi administrimi apo nga persona të panjohur të cilët vendosin çmimet e karburanteve, tavanin e karburanteve apo qoftë edhe bordi që u bë për çmimin për vendosjen e çmimit të vajit të lule diellit. Këto borde faktikisht kanë në thelb të tyre mungesën e transparencës dhe centralizimin e pushtetit në duart të qeverisë. Nëse ne nuk do kemi zëra të opozitës, të shoqërisë civile, të përfaqësues të biznesit, njerëz të cilët janë të fushave specifike të caktuara, të cilët të kenë mundësinë të dalin dhe të shpalosin në debate publike, të flasin me shifra të qarta e të pastra kur vjen puna në rritjen ekonomike apo në problemet e sektorit ekonomik, atëherë ne nuk jemi kurkund dhe do vazhdojmë të jemi një vend i qeverisur keq, një vend me një qeveri tepër autokratike dhe me pushtet tepër të centralizuar, që nuk i bën mirë demokracisë së vendit dhe nuk i bën mirë Shqipërisë në tërësi.